Unë e kuptoj se ato ngjasojnë me një oazë në shkretirë në një vend ku zgjedh ku vota është kthyer në fiktivitet. Por unë ju betohem se rrugë tjetër për zhvillimin e këtij vendi përveç votimit nuk ka. Se gjithçka jashtë sistemit të votës lirë është diktaturë, është narkoshtet, është çdo gjë tjetër, po jo ultim drejt ardhmes. Ndaj le t'japim një shembull ton radhë parë. Duke u dhënë ju të drejtën e vendimarrjes, po u ftoj sot në mënyrë të veçantë zonjat, zonjushe, të rritë, por edhe përfaqësues nga diaspora e migracioni të bashkohen në këtë garë për ta fisnikruar atë. Në mënyrë që të zgjedhim për herë të parë përfaqësuesit e vërtet të qytetarëve dhe jo të kryetarëve, përfaqësuesit e vërtet të shoqërisë dhe jo të kryesisë. Unë e di se ka patur zemërthyrë dhe kritika me primaret, po nuk jam tërhequr dhe nuk tërhiqem, sepse ato kufizojnë pushtetin tim, por ato u japin ju pushtetin që meritoni. Ato respektojnë dignitetin tuaj dhe ju ftoj të kontriboni me të gjithë mundësitë tuaja në suksesin e tyre. Faleminderit.